Vjen Edhe Antonin kjo është Blinken çështje. të njëjtën, vjen Antonin Blinken të premten, takon Ramën, Dumanin, disa përfaqësues në ambasadë amerikane, por vjen si një vend i stabilitetit, jo vetëm të vend, por dhe rajonal. Unë përflas për zhvillimet e brendshme. E Shqipëria kuptoj. në raport me tjerët ka qenë dhe është një vend stabiliteti. Edhe shumë mirë që është. Dhe vizita e Antoni Blinkenit mendoj që është një gjë e mirë për Shqipërinë. Nuk është një gjë as pak negative. Por kjo, kur them këtë, kam parasysh Shqipërinë në tërsi. Kombin shqiptar, këtu kanë ardhur disa sekretar shteti, mos gaboj 4-5, ka ardhur një president në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, zoti Bush. Kështu që ne e shohim me respektin e duhur çdo vizitë dhe çdo mbështetje që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por për te i kësaj, ne do shohim zhvillimet e brendshme demokratike dhe për këtë i apelohemi shoqërisë, qytetarëve të mbushin sheshin e protestës dhe pjesëmarrja, mendoj unë, është lajmi i vërtet i protestës, më shumë se çfarë do lloj tjetër mesazhi që mund të e presë kuptoj. media.